Fermerët dhe blegtorët e vegjël do të mbeten jashtë financimit nga skemat kombëtare të subvencionimit të Ministrisë së Bujqësisë. Kriteret e përfitimit kanë ndryshuar duke u rritur kështu kufiri minimal i krerëve të kafshëve dhe sipërfaqes së serave. Ministria këshillon krijimin e shoqërive të bashkëpunimit bujqësor edhe pse kjo nisëm që prej vitit 2015 nuk ka gjetur mbështetje tek fermerët dhe blegtorët. Ne e kemi adresuar në skemën kombëtare, duke i dhënë mundësinë fermerëve të cilët prodhojnë 2 dynym, 3 dynym, 4 dynym, të bashkohen së bashku në një sipërfaqe prej 1 hektar minimumi, në mënyrë që të marrin mbështetje për prodhimin e tyre. Sa herë përmendim këtë, unë ndjej një lloj vështirësie në sytë njerëzve që takoj. E kemi menduar fare të thjeshtë skemën këtë vit, sepse nuk duam ta koklavisim dhe ta bëjmë të vështirë për fermerët. Në skemën e vitit 2021, një fermer me mbi 2 dynym sera përfitonte fonde për ndërrimin e plasmasit, blerjen e fidanëve, inputeve bujqësore e të tjerë, ndërsa këtë vit për të përthitur këtë financim duhet mbi 1 hektar sera. Ne nuk kemi vënë limite përfitimi për fermerët në sera, po është vënë vetëm përmbushja e një kushti që ata duhet të aplikojnë në mënyrë kolektive. Dhe fermerët, duke kooperuar së bashku, mund të sigurojnë impute, po mund bëhen edhe faktor në kuptimin e ofertës për tregun. Pra, mund të negociojnë më mirë çmimet e produktit, mund të standardizojnë produktet, mund të unifikojnë teknologjinë e përdorimit. Pra, është një masë që në mënyrë indirekte synon të krijojë ekonominë e shkallës në kushtet kur ne dim këtë kufizim strukturor që ka bujqësia e vendit. Ndryshime ka edhe për blegtorët, duke u rritur minimumi i krerëve në 100 nga 70 për të imtat dhe deri në 10 krerë për gjethë nga 5 që ishte një vit më parë. Rezulton që fermat tilla nuk janë eficiente, nuk janë mjaftueshëm eficiente dhe është gjykuar rritja e këtij pragu që në mënyrë indirekte do të nxisë fermerët për të rritur numrin e krerëve. Është gjykuar si më përshtatshme financimi për krerët matrikuluar, por kjo nuk mbyll, le të themi, mundësinë e konsiderimit dhe rikonsiderimit të erëpasëshëm edhe të alternativa tjera, siç është, themi, pagesa për litër qumësht prodhuar. Këto ndryshime nuk janë pritur mirë nga fermerët dhe blegtorët, të cilët njoftojnë zhvillimin e një proteste pasi shumica e tyre ndjen të preshtuar nga skemat, për shkak se nuk i plotësojnë kushtet.